Good morning, dear pupils. Today's lesson is the Globe Theatre. Pra mirëmëngjes të dashur nxënës, mësimi për sot është Teatri Globe. What are we going to learn from this lesson? Pra çfarë do të mësojmë nga ky mësim? First of all, we are going to read, listen, and of course translate the dialogue. Actually, you are going to translate the dialogue. Pra, së pari do të lexojmë, do të dëgjojmë dhe do të përkthejmë dialogun. Në të vërtetë do jeni ju që do e përktheni dialogun. Then we are going to see some key expressions to give advice, mostly the verb and the modal verb should and shouldn't. Më pas do të shikojmë disa shprehje kyçe për të dhënë këshilla, nëse tepërmi, folje modale should ose shouldn't, e cila përkthehet duhet të ose nuk duhet të. After this, we are going to give some advices according to these situations. Pra, mbas kësaj ne do t'japim disa këshilla në bazë të këtyre situatave këtu. Then we are going to work with exercise 5. Pas do të punojmë me ushtrimin 5. Here we are going to thank someone about something. Actually, the ones given in the exercise, and we are going to answer this thanks given by others. Pra, këtu do të falenderojmë të tjerët apo partnerin tonë apo dikë tjetër për disa gjëra, ose tepërmi gjërat që janë këtu në ushtrimin 5, dhe më pas do t'i përgjigjemi këtyre falënderimeve. On exercise 6, we are going to use the cues to apologize and give explanations. Pra, ne do të përdorim situatat që janë këtu për të kërkuar falje dhe për të dhënë sqarime. Më pas do të kthejmë dhe përgjigjet e duhura pasi dikush na ka kërkuar falje në mënyrë që mos i bëjmë të ndihem keq dhe ta. In everyday listening, në të dëgjuarin e përditshëm, you are going to listen to a phone conversation and complete the information about Globe Theatre tours. Pra, do të dëgjoni një bashkëbisedim për të plotësuar informacionin rreth turnaut në Teatrin Globe. You are going to fill in the missing information here. Pra, këtu do të plotësoni informacionin e munguar. On pronunciation, you are going to listen and repeat the words. Pra, këtu do të dëgjoni dhe do të përsërisni fjalët. Then you are going to underline the silent letter in each word. Pra, më pas do të nënvizoni fjalët, në më falni shkronjat të cilat nuk thuhen në shqiptim. Dakor? Next, we will go on with time out. Më pas do të shkojmë me pjesën time out. Exercise 24, spot the mistakes. Ushtrimi 24, gjeni gabimet. You are going to rewrite the letter, correct it. Ju do të rishkruani letrën të korrigjuar. Now, first let us go on with the lesson. Tani së pari, vazhdojmë me mësimin. The Globe Theatre. Let us listen to the dialogue. Pra, le të dëgjojmë dialogun. The group wins the competition, so they get the prize, tickets to the Globe Theatre. They invite Joe to go with them. Thanks for everything, Joe. Not at all. It was fun. I enjoyed it too. I love it here. The theatre is fantastic. Yes, it's really interesting. You should take some photos for your English project. Good idea. Yes, you're right. I have lots of great ideas. Oh, you're impossible. Look, Romeo and Juliet is on next month. You and Grace should buy tickets. Oh, stop it, Lydia. Oh, I'm sorry, I'm only teasing. That's okay. I know you're joking. What are you doing in the holidays, Grace? I'm going camping in Cornwall with Mum and Dad. That'll be fun. You should go surfing. Yes, I want to try it. But you shouldn't go without a wetsuit. The water's very cold. Our family's going to Cornwall too. We're staying in a hotel near Grace's campsite. You should arrange to meet. Yes. Grace and I are going to text each other when we're there. Remember to send me a postcard this year, Grace. I'm sorry I didn't send one from my last holiday. I didn't take my address book. It doesn't matter. Just send me one this time and I'll forgive you. So this was the dialogue.
After reading and listening to the dialogue, you are going to translate it, as I have told before. Ashtu si ju thash dhe më parë, mbas ta keni dëgjuar dhe ta keni lexuar dialogun, ju do ta përktheni atë and you are going to send it on Google Classroom. Dhe do t'i dërgoni ato në Google Classroom. You will as well complete the sentences with names. Gjithashtu do të plotësoni fjalit me emrat. So here you are going to put the correct name for each situation. Pra këtu do të vendosni emrin e dur për çdo situatë. Okay? Next exercise, ushtimi tjetër. Key expressions, advice. Let us stop here for a while. Pra, fjalët kyçe këshillat, të ndalojmë këtu për një moment. We have taken before should and shouldn't. Which are two modal verbs that gives advice about things that it is better to be done and things that are better to be done and things that are better not to be done. Pra, janë dy folje modale, të cilat pra është e njëjta folje modale në pohore dhe në mohore, që tregon me should gjërat të cilat është mirë t'i bëjmë dhe shouldn't gjërat të cilat nuk janë mirë t'i bëjmë. Pra, jepen këshilla në këtë rast, jo detyrime. Key expressions advice. Again, exercise 4. Work in pairs. Look at the cues. Use the key expressions to give advice to a visitor to your city. Pra në këtë rast do përdorni fjalët kyçe të cilat janë should dhe shouldn't. Për t'i dhënë këshilla një vizitori në qytetin tuaj, pra një turisti që vjen në qytetin tuaj. Pra, për shembull, për transportin në zonën tënde, është dhënë këshilla e parë, you should take the buses, you shouldn't take taxis, they're expensive. Ti duhet të marrësh autobusin, ti nuk duhet të marrësh taksit. Ato janë të shtrenjta. The same thing you are going to do with place to visit, shops to buy clothes in, etc. But you are going to do two sentences, one with should, one with shouldn't, and then give a reason at the end. Pra, keni kujdes, duhet bëni dy fjali, një me should, një me shouldn't, për të njëjtën, dhe më pas të japësh arsyeën sepse po jep të këshill. Exercise 5, work in pairs, thank your partner for these things. Pra punoni në grupe, falenderoni partnerin për këto gjëra. Ju do ta bëni këtë në formën e një dialogu dhe ja ku është dhënë falenderimi i parë, help with your science project, thanks for helping me with my science project. Pra, falenderit që më ndihmove me projektin tim në shkencë, not at all. Përgjigja pra nuk ka asgjë. Dhe në këtë rast, çfarë do bëni ju? Do falenderoni për secilën situatë dhe përgjigja që do jepni nuk do jetë e njëjtë për të tjerë. Përgjigja do jetë e ndryshme. Pra bëja do ta ketë përgjigje të ndryshme. Next, it is exercise 6. Në pas është ushtimi numër 6. Use the cues to apologize and give explanations. Pra, here we are going to apologize. Pra, këtu ne do të kërkojmë falje dhe gjithashtu do të japim dhe arsyet ose shpjegimet se pse e kryejmë një veprim të gabuar. For example, the first one is done. I'm sorry, I'm late, the traffic was bad. Pra, tu është dhënë falje, tu është dhënë arsye. Dakor? Dhe ja ku është dhënë dhe përgjigja në mënyrë që tjetri mos ndihet keq. Njëjtë gjë do bëni dhe ju për secilën situatë. Everyday listening. Pra, listen to the phone conversation and complete the information about Globe Theatre Tours. Pra, lexoni bashkëbisedimin në telefon dhe plotësoni informacionin rreth turneut në Teatrin Globe. Listen to it carefully and then you are going to put the correct information that is missing here for the required fields. Pra, dëgjojeni atë me kujdes dhe më pas do të vendosni informacionin e dur për ato që kërkohen. Let us go on. Good morning, can I help you? Yes, I'd like some information about tickets for a theatre tour, please. Certainly.
Adult tickets are £10.50 and for children under 15 years old it's £6.50. And if you see a play, there's a £2 discount. No, we aren't going to see a play. We just want to do the tour. That's okay. Have you got any children under 5 years old? Yes, we have actually. Well, it's free for them. So we don't have to pay for our 3-year-old. That's good. Sorry, I didn't write the prices down. Can you repeat them, please? Of course. £10.50 for adults, £6.50 for children aged 5 to 15. £10.50, £6.50, and free for children under 5. Do we need to book? For groups of fewer than 15 people, you don't need to book. No, we're not a big group, so that's okay. And, we'd like to come early. What time do the tours start? At 9:30 every day of the week. 9:30, 7 days a week. That's right. Just one more question. We'll probably get the bus. Which buses stop near the theatre? There are lots. Let me see. Numbers 45, 63, 100... That's plenty, thanks. And thank you for all your help. Not at all. So this was the part to be listened. Pra kjo është pjesa për të dëgjuar. Now you will put the correct information here. Tani ju do të vendosni informacione e duhur këtu. Next exercise, you are going to underline the correct letter that is not pronounced. Pra ju do të nënvizoni shkronjën e dur e cila nuk thuhet. Answer. Build. Climb. Comfortable. Design. Different. February. Guess. Half. Honest. Island. Knife. No. Lamb. Listen. Match. Science. Talk. Temperature. 2. Vegetable. When. Right. So this was the part to be listened. You are going to underline the letters. Pra kjo është pjesa për të dëgjuar, ju do të nënvizoni shkronjat. Now let us go on with timeout. Tani vazhdojmë me pjesën timeout. On page 104, exercise 24, në faqen 104, ushtimi 24. Spot the mistakes. Gjeni gabimet. Read the postcard from a person on holiday in Europe. What 3 things are wrong? Pra lexoni kartolinën nga një person me pushime në Europë, shpallin 3 gjëra gabim. Do t'i gjeni 3 gjërat që janë gabim, do rishkroni letrën dhe do ma dërgoni mua. Dakord? Now let us go on with the workbook. On page 86, number 24. Tani vazhdojmë me fletoren e punës në faqen 86, mësimi numër 24, communication, komunikimi. Vocabulary. Complete the dialogues, use the words in the box. Plotësoni dialogun, përdorni fjalët në kuti. Pra këtu do të përdorni fjalët në kuti në mënyrë që të plotësoni dialogun. Ja ku është dialogu. Key expressions, fjalët kyçe, advice, complete the advice to Jack. Plotësoni këshillin për Jackun.
you are going to put should ose shouldn't. Pra do të vendosni should ose shouldn't. Exercise 3. Give a visitor some advice about your town. Jepini një vizitori disa këshilla për qytetin tuaj. Here you are going to put should and shouldn't, of course. No, sorry. Here you are going to give some advices of what a visitor should see and what shouldn't see. Pra këtu do të tregoni një vizitori se çfarë duhet shikoj dhe çfarë nuk duhet shikoj, sepse nuk ka shumë e rëndësishme për shembull. Ushtimi 4. Complete the dialogue, choose correct replies for them. Plotësoni dialogun, zgjidhni përgjigjet e duhura për Denin. Dakor? Here are the answers. Këtu janë përgjigjet. You are going to put the correct letter. Ju do të vendosni shkronjën e duhur. Exercise 5. What do you say? Write your own ideas. Çfarë thoni ju? Shkruani idetë tuaja. You borrowed a friend's dictionary and now you can't find it. Pra ju I morët borç fjalorin e shoku dhe tani nuk mund ta gjeni dot atë. Here you are going to apologize your friend about the situations given. Pra këtu do t'i kërkoni falje shokut për situatat e dhëna and the answers of your friend. Dhe përgjigjet që mendoni se do jap shoku tuaj. Listening. Përpjesa listening. A visitor to London is asking for information about the Tower Bridge exhibition. Listen and complete the information. Let us listen to it. Pra do të plotësoni informacionin. Modulate, Unit 24, Exercise 7. Listen and complete the information about the Tower Bridge exhibition. Good morning. I'd like to tell you a little bit about this world-famous bridge. Well, the story starts in 1876. There was a big competition to design a new bridge to go across the River Thames. There were more than 50 designs, and a man called John Wolfe Barry was the winner. It took 8 years to build the bridge. It's a very complicated design. When big ships need to go under it, it opens up for them. That means that people and traffic on the bridge have to stop and wait, of course. It's very exciting to watch. It's a huge, heavy bridge, but it only takes 1 minute to open. Once, in 1952, a London bus was crossing the bridge when it started to open. The bus jumped across to the other side and everybody was okay. These days, visitors like you can take a lift to the top and enjoy the amazing views over London. And did you know you can even use it for private parties? Imagine that! All your friends up there. Pra kjo ishte pjesa për të dëgjuar. Për ushtrimin numër 6. Tani vazhdojmë me ushtrimin numër 7. Modulate, Unit 24, Exercise 7. Listen and complete the information about the Tower Bridge exhibition. Good morning. I'd like to tell you a little bit about this world-famous bridge. Well, the story starts in 1876. There was a big competition to design a new bridge to go across the River Thames. There were more than 50 designs, and a man called John Wolfe Barry was the winner. It took 8 years to build the bridge. It's a very complicated design. When big ships need to go under it, it opens up for them. That means that people and traffic on the bridge have to stop and wait, of course. It's very exciting to watch. It's a huge, heavy bridge, but it only takes 1 minute to open. Once, in 1952, a London bus was crossing the bridge when it started to open. The bus jumped across to the other side and everybody was okay. These days, visitors like you can take a lift to the top and enjoy the amazing views over London.
And did you know you can even use it for private parties? Imagine that! All your friends up there. So you are going to put the correct information. And exercise 8, listen again and complete the postcard. Say what you did and what you saw. Use the information in exercise 7 to help you. Pra dëgjoni sërish dhe plotësoni kartolinën. Pra do dëgjoni atë të ushtimit numër 7. Thoni çfarë pat ju dhe çfarë bat dhe çfarë pat ju. Përdorni informacionin në ushtimin 7 për të ndihmuar. Pra këtu do të plotësoni kartolinën e plotë. That's all for today. See you next time. Goodbye.